Janë specializantët të QSUT-s, pra pasi kemi përfunduar mjekët infermierët në linjën e parë, tashmë jemi duke finalizuar edhe vaksinimin e specializantëve dhe stafet e tjera që kanë mbetur pa u vaksinuar. Ndërkohë që sot, sikurse çdo ditë, kemi vijuar edhe me vaksinimin e të moshuarve. Jemi mbi 16.000 vaksina të kryera. Kemi finalizuar të gjithë të moshuarit në azile. Normalisht, sot kemi 400 vaksinime që janë planifikuara këtu në arenën kombëtare, ndërkohë që planifikojmë 1000 vaksina në ditë, pra në të gjithë pikat e vaksinimit. Procesi vjen. Arenës kemi filluar trajnimin e infermierëve të cilët do të jenë pjesë e armatës për fillimin e vaksinimit masiv. Apo bëhemi gati duke trajnuar 400 infermierë, mes të cilëve janë dhe rreth 100 infermierë të forcave të armatosura, të cilët sipas ditëve të përcaktuara do të kryejnë trajnimin nga ekspertët tanë të shëndetit publik. Një trajnimi cili do t'i përgatis ata për të kryer procesin e vaksinimit në të gjithë vendin. 400 infermierët e përzgjedhur janë një pjesë nga portali Infermier për Shqipërinë, nga lista e pritjes, një pjesë tjetër janë nga aplikantët e rinj të portalit dhe aktualisht seria e trajnimeve ka filluar. Janë infermierë nga gjithë vendi, pra në mënyrë që të kemi një distribucion të njëjtë. Student kemi dhe student të cilët vazhdojnë masterin. Pra student të masterit janë rreth 30 në këtë round. Vaksinator plus 400 infermierët që të po trajnojmë, do të kemi 1500 vaksinator ndihmës vaksinator në të gjithë skemën tonë të vaksinimit masiv. Një tapë e cila është e vullosur me mbështjellëse. Janë flakone 5 ml. Vaksinatore duhet, është shumë e rëndësishme kjo pjesë, sepse heri do ta shpjegoj, është shumë e rëndësishme kjo pjesë që të kemi një regjistër. Ju do ta shikoni regjistrin dhe juve duhet ta ndiqni se deri ku dhe sa doze janë harxhuar në mënyrë që të mos humbet asnjë dozë. Ndjes nëse ju shkëpusim nga trajnimi që tashmë keni filluar me profesor Eshbinon dhe gjithë ekspertët e Institutit Shëndetit Publik për të përgatitur tashmë të jeni pjesë e armatës sonë të vaksinatorve. Do të jeni rreth 400 infermierë të forcave të armatosura, të cilët do t'i bashkohen rreth 1000 vaksinatorve dhe ndihmës vaksinatorve kudo në sistemin tonë shëndetësor për të startuar në momentin e disponibilitetit vaksinës, pikërisht vaksinimin masiv të popullatës. Jemi krenar për të gjithë ju, e para sepse tashmë në përmjet portalit Infermier për Shqipërinë, ne kemi hedhur hapat për të patur në sistemin tonë shëndetësor më të mirët e më të mirëve. Jemi krenar sepse ju keni besuar në instrumentat e ndërtuar nga qeveria për të siguruar transparencën dhe meritokracin në sistemin tonë shëndetësor dhe një pjesë e mire juaja janë pikërisht infermierë të cilët janë aplikues në raundin tonë të portalit që hapet së shpejti dhe do t'jenë pjesë pikërisht e kësaj fushate vaksinimi masiv që ne
duam të nisim së shpejti. Nga ana tjetër, një pjesë tjetër e juaja janë infermier në listë pritjet portalit, ndërkohë që do të keni edhe një avantazh më shumë, sepse do të përgatiteni, do të trajnoheni, për të qënë, pse jo, ndoshta, nesër, vaksinatorët e rinj në qendrat tona shëndetësore ku do në Shqipëri. Dhe në fakt, ju jeni nga gjithë Shqipëria, pasi vaksinimi masiv, do tjetë i shtrirë si një rjetë kapilar ku do në Shqipëri, qofshin në qendra shëndetësore, qofshin në shkolla, kopshte, çerdhe, institucione, që ne të kemi mundësi pra ta kryejmë sa më shpejt. Dhe nga ana tjetër, duaj që të falenderoj Ministrin e Mbrojtjes për angazhimin direkt, pasi kryeministri e kërkoi këtë angazhim për të bërë sa më shumë, për të qenë një armatë e fortë, e shpejtë dhe efektive në funksion të luftës kundër COVID-19 dhe pikërisht me përfshirjen e infermierve të forcave tona të armatosura. Shumë faleminderit që jeni gjithë këtu. Ky është vetëm trajnimi i parë. Ne kemi bërë një përshtatje sigurisht duke ruajtur gjithë protokollet e sigurisë të kombinuar të trajnimit në trajnimit pra teorik dhe trajnimit in situ, aty praktik, duke qenë se këtu në arenën kombëtare kemi mundësi që të mundet të shohim se si aplikohet realisht vaksina. Megjithse doktoresha Bino dhe gjithë ekipi i saj nëpërmjet ekranit digital mundet që të shihet nga afër se si aplikohet pra vaksina dhe se cilat janë pikërisht ato modalitetet apo protokollet e aplikimit të saj. Sigurisht kjo është një sfidë, pra sfida e vaksinimit jo vetëm për vendin tonë, për Shqipërinë, po është një sfidë mbarbotërore, është drita në fund të tunelit që ne të gjithë e prisnim dhe të jesh pjesë e armatës dhe ti jesh pjesë e skuadrës, e ekipit që sjell lirinë, që sjell çlirimin, që sjell shërimin, besoj që ju bën shumë krenar dhe na bën ne gjithashtu shumë krenar. Kam kënaqësinë që të ftoj kryeministrin për t'ju përshëndetur dhe sigurisht edhe për të aktivizuar më tej disa informacione në lidhje me vaksinat dhe gjithë procesin e saj. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve, nuk do zgjatem, thjesht dëshirova që së bashku me ministren të jemi këtu për t'ju falenderuar për gatishmërinë, për t'ju përgëzuar për seriozitetin me të cilin po ndiqni trajnimin dhe për t'ju siguruar për mbështetjen deri në fund në këtë proces ku ne duam të jemi të super përgatitur që në sekondën e parë që ne do të disponojmë një sasi të konsiderueshme vaksinash, me njëherë në të gjithë territorin të shtrim rrjetin e vaksinatorve të fushatës Shqipëria Buzëqesh, që duhet të jenë më shumë se sa vaksinatorët që kemi në teritor në qendra shëndetësore. Për këtë arsye jemi drejtuar forcave të ushtrisë, edhe ju falenderoj nga zemra që jeni këtu, të gjithë infermierët dhe infermierët e forcave të armatosura, jemi drejtuar atyre të tjerëve ndër gjithë grupin e njerëzve që kanë hyrë në këtë rrugë, që janë shkolluar dhe që janë të gatshëm të përfshihen, dhe sigurisht kjo është një eksperiencë e jashtëzakonshme, patjetër është një eksperiencë e paharrueshme në jetën profesionale të një vajze apo të një djali që ka vendosur t'ia dedikoj jetën profesionale bluzës bardhë, dhe edhe studentëve të masterit, cilët po ashtu janë në gjendje që të përfshihen dhe kanë një mundësi që të bëjnë një eksperiencë kaq të paharrueshme, sepse ju e dini shumë mirë që
Kjo është një luftë botërore, është një luftë që nuk ndodh shpesh, është një luftë që mund mos ndodh në jetën e disa gjeneratave, dhe që fatkeqësisht pas 100 vjetësh nga epidemia vrastare e gripit spanjoll, është rikthyer si sfidë për njerëzimin. Ju e dini, besoj mirë çfarë ndodh me vaksinën, ju e shihni që problemi i vaksinës është një problem botëror, është një problem për shtete shumë më të mëdha, shumë më të fuqishme, sepse kërkesa është gigande, është mahamendëse, është e paimagjinueshme, ndërkohë që prodhimi është ai që është. Kështu që me këtë pamje, besoj që bëhet e qartë se sa sfidues është kjo për Shqipërinë. Janë sot faktikisht 70% e vaksinave të prodhuara në duart e vetëm 10 shteteve, dhe numri i shteteve që ende nuk kanë marrë asnjë dozë dhe nuk kanë bërë asnjë injeksion akoma është mbi 120 sot. Ne kemi filluar, fatmirësisht kemi mbyllur vaksinimin me injeksionin e parë për të gjithë mjekët dhe infermierët. Tani po shtrihemi në të gjithë pjesën tjetër të stafeve mjekësore, sanitarët dhe të gjithë tjerët. Kemi nisur me hapat vegjël, por si të qoftë kemi nisur me moshat më madhore, plus 30 vjeç. Presim së shpejti në mes të marsit, si pas impenjimit të kompanisë AstraZeneca, një numër të mirë, do thosha, vaksinash, rreth 14.000, që me njëherë do difusim në punë për mësusit, dhe vaksinimi mësusve do të bëhet në përshkolla, direkt, dhe jam shumë optimist që nga dita në ditë më marrim një lajm shumë të mirë për një sasi tjetër të konsiderueshme që pastaj do të na duhet të angazhohemi masivisht, dhe për këtë angazhimin masiv ju jeni vlera e shtuar. Kështu që edhe njëherë shumë faleminderit, vërtet mirënjohës për gatishmërinë, sepse askush nga ju këtu nuk ka ardhur me zor. Të gjithë ju jeni angazhuar me iniciativën tuaj dhe mirënjohje për këtë angazhim. Besoj që profesionalisht do të jetë një eksperiencë po ashtu e pasur, dhe ju uroj nga zemra gjithë mirat, ju uroj shëndet juve, ju shëndet për familjet tuaja, shëndet për njerëzit tuaj më të dashur, dhe natyrisht mbani maskën, ruani distancën, lani duart, edhe keni besim që tani më drita që është shfaqur në fund të tunelit do të vi duke u forcuar çdo ditë, dhe ndjehuni mirë që ju jeni rrezet të kësaj drite. Faleminderit shumë. Tani, mendje mësim, zysha të vazhdoj punën, nuk ka nevojë as të ngriheni, as të zëre se hynë dy njerëz në fush kur po zhvillohet ndeshja, i mori policia i nxori jashtë. Okej, okay. Vazhdojmë, slajdi. Thamë që janë doza nga një dozër 0,5